Përshëndetje të gjithëve. Ju flas nga Londra, këtu ka shumë zhurmë, ka shumë lëvizje, por ka shumë shqiptar. Kam takuar shumë shqiptar, të cilët kanë braktisur atë dheun, sepse i mungon shpresa, i mungon puna, i mungon paraja, i mungon mirëqenia. Prandaj kanë ardhur këtu, unë i takoj për ditë. Shpopullimi i këtij vendi, jo i këtij, po i vendit ton, i atë dheut ton, është gjëja më dramatike që mund ta ndodhë ne. Dhe sigurisht përgjegjës për këtë është e gjithë politika, por sigurisht kohët e fundit është Edi Rama, më miq. Dhe nuk mendoj se ka njëri tjetër në këtë botë ti ketë bërë keq Shqipërisë më shumë se sa Pitori. As diskutohet fare. Do më prandaj, do jem nesër në protest, do nisëm nga këtu, do jem nesër në protest. Shpresoj të jeni edhe ju. Shikojeni këtë foto, pas kësaj video, shikojeni këtë foto dhe reflektoni. Diku do ta gjeni veten dhe ju për çën protest. Shikojeni pak, hidhni një sy dhe shihemi nesër në protest. 7:07 në orën 7. Ciao ciao. Përshëndetje doktor Berisha. Quhem Ulik Selezi, ju flas nga shteti New Jersey, një ri i larguar jashtë dëshirësime nga këtë qeverisje e sotme. Duke përshëndetur gjithë shqiptarët në Amerikë, e kudo që janë, dua t'ju bëj një thirrje. Kushdo që mundet të bashkohet protestës së 7 korrikut ose ta mbështesë atë me çfarë mundet. Në 7 korrik çdo kush proteston, spari për veten dhe për kombin. Korriku është edhe muaji i ambasadave, ku me mira shqiptar gjetën një dritar për të shpëtuar ferrit komunist. Sot, pas 31 vitesh, me mira shqiptar përbraktisin vendin e tyre dhe situata duket edhe më keq se sa para 31 vitesh. Duket se kjo është në plan shpopullues, prandaj duhet të reagojmë me 7 korrik, të ngjallim shpresën, t'i tregojmë Ramës se kemi vendosur jo vetëm të mos e braktisim, por edhe të rikthehemi sa më shpejt dhe të përballemi me të keqen. Faleminderit. Jam Zerz Leshaj, emigrant në Stuttgart, Gjermani, nga Mirdita me origjin, e shoh të arsyeshme, duke parë gjendjen e kombit tim të shtetit shqiptar, t'ju bëj thirrje vllazën e motra kush e don kombin, të dilni në protest ditën e ete me datë 7:07 në orën 7 darkës për të mirën e kombit, sepse Shqipëria me të vërtet është në rrezik. Vetëm do ju thom që do bote një qeveri ma antishqiptare po t'ishte të komandu shtetin shqiptar. Do t'ja omerë të shqiptarve lirin. Edi Rama jo ka marë lirin. Do t'ja u merte shqiptarve e t'ja u shiste tokat e kufit. E dirama po i shet me koncesion tokat e kufit. Do t'ja u botet pa munur familjeve shqiptare jetën me majt fmit. Që ato të shpërmulleshin e ta lenin atë dheun e shpopullohet Shqipëria. E dirama me qeverinë e vetë po e banë këtë punë. Mas miri se një armikë.